sikur se u njoftua nga shërbimi meteorologjik ushtarak se java do të niste me rreshtje shiu të vazhdueshme e hëna bëri që shumë qytete në vend të përballen me përmbytje. Edhe në qytetin e Durrësit, moti i paqëndrueshëm, rreshtjet e shiu të dendura kanë bërë që qyteti të zgjohet i përmbytur. Lagjet me numër 1 dhe 18 janë mbuluar nga uji i shirave, duke shkaktuar vështërsi dhe vonesa në qarkullimin e automjeteve dhe lëvizjen e këmbësorëve. Situatat e përmbytjeve janë të pranishme çdo fillim dimri dhe këto nuk janë lagjet e vetme në qytet, pasi shumë rrugë kryqëzime mbushen me ujë dhe krijojnë kështu panoramën e kanalit venecian. Situata përsëritse e përmbytjeve duket se është një problem i pazgjedhshëm, pasi çdo vit qyteti pushtohet nga uji. Durrësi është konsideruar si një nga qytetet me më shumë mundësi për përmbytje për shkak të infrastrukturës së dobët.